was in the car. Panahiri Koko Sita! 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 Si urim për një majnë, këshiloj pun kërkuesit që të mos bëjnë shumë naze. Për të qenë më bindës, Kryeministri citoi statistikat e Bashkimit Evropian. Në vendet e Bashkimit Evropian, është shumë e qartë që për ata të sapo diplomuarit, numri mesatar i aplikimeve për gjetur një vend pune, e dini sa është, është 30 aplikime në 30 drejtime të ndryshme për të mundur që të marrësh mundësinë e një interviste dhe për të mundur që të provosh shansin tënd për të marrë një vend pune. Kjo është lufta e sotme e punë kërkuesve në gjithë hapësirën evropiane dhe kjo është kultura e marrëdhënieve me tregun e punës që ne duhet ndërtojmë për të krijuar një treg pune vibrant dhe për të krijuar një shoqëri e cila përmes punës arrin të krijojë integrim social dhe mirëqenie pa i bërë naze punës. Të shkarkuarit nga administrata që e pristin në hyrje të panajirit të punës, Rama i ftoi që të kërkojnë mes 6200 ofertave të disponueshme. Ftova delegacionin që e pash aty përpara që të vinë dhe të përpiqen të aplikojnë për punë dhe dëgjova një zonjë që tha nehemi intelektual. Atëherë unë besoj se 100 vende pune që ofrohen këtu nga sektori bankar janë për intelektualet, nuk janë për fshesarët. Besoj që 100 vende pune tjera që ofrohen këtu nga kompanitë celulare që janë punë të natyrës ndryshme, janë edhe për intelektualët. Pavarësisht se do ishte debat në vetë se çfarë quhet intelektual. Administrata i duhet të shndërruar në një fole për parazit. Fonde pensionesh, rentash, shpërblimesh për parazitizëm dhe për mediokritet që e ka transformuar në vite me radhë administratën e shtetit në një fole të lëngatës gjatë dhe të torturës pa fund për gjithë ata që në vend se të marrin shërbime nga administrata e shtetit, marrin mbrapsht pikërisht atë që është mbjell me kohë, rezultatet e parazitizmit dhe rezultatet e tjeturit të administratës përmes një rente që nuk lidhet as me kapacitetet dhe as me mundësitë e administratës për dhënë shërbime. Por argumentet e kryeministrit nuk bindën të shkarkuarit nga administrata që vazhdonin të aprisnin jashtë pavarësisht shiut. Ja ku është 6200 vende pune janë aty. Jo, po nuk janë për fasone, unë se jam me shkollë të lartë. Çfarë shkollë të lartë? Aty ke kërkoj një inxhinier mekanik, shko atje dhe po thoshin po presim të skemi një inxhinier. Ne jemi marrë në këtë mos zotri. Strehim gjeti në automjetin e tij të blinduar. Ndërsa protestuesit e nxorën mlefin te ministri Veliaj, i cili shpëtoi presionit fal ndërhyrjes së gardës. Pasaj gënjeni me fason, i kom shingën. Ja, po të takoj qikë të zonë. Jemi sërim pashport, a keni dhe më pashport. Ja, ka plënda, nuk ka për mua. A keni dhe më pashport. A keni dhe më pashport. A keni dhe më pashport. A keni dhe më pashport.